Energy Olben SHPK. Së pari, Energy Olben SHPK është në pronësitë kompanisë Eltex SHPK dhe kjo e fundit ka pronar Arben Aslanin dhe të vllajin. Arben Aslani më herët ka qenë drejtues i drejtorisë rajonale transportit rrugor, drejtues i drejtorisë rajonale të OSHE dhe uzinës e lëndëve plase në Mjekës Elbasan. Në 2023-shin ajo e emërua drejtor i operatorit kujdesit shëndetësor për qarqit Elbasan, Korç dhe Berat. Së dyti, Arben Aslani edhe si me detyrë drejtues i institucioneve shtetërore është investuar personalisht lidhur me ndërtimin e HEC Olben, për cilën në cilësinë e përfaqësuesit të Eltex SHPK ka paraqitur kërkesë pranë agjencisë mjedisit, për cilën është hartuar edhe raporti i vlerësimit në mjedis përkatës. Ndërkohë, Kontrolli i Lartë i Shtetit në raportin e auditimit për bashkinë Gramsh 2023 ka gjetur shkelje lidhur me kompaninë e zotit Aslani, duke evidentuar keq administrim të sipërfaqeve të fondit pyor dhe mosbatim të kuadrit regulator të fushës. Sipas KLSH, shoqëria Eltex me administrator Olton Aslani, më 13 shkurt 2020, ka lidhur kontratë për dhënien përdorim të fondit pyor dhe kullosor publik me bashkinë Gramsh për ndërtim dhe operimin e HEC Olben me afat 10 vjeçar. Dhe nuk ka kryer pagesa sipas kushteve të kontratës së mësipërme. Eltex është gjithashtu përfitues të 109.7 milion lekve për rimbursim të VSH-je për fshirë dhe një pagesë prej 6 milion lekësh si kthim shume për pjesëmarrje në një ankant magazina 146 Elbasan. Drejtorët e Diramës sigurisht përdorin pozitën shtetërore duke shfrytzuar atë për përfitime personale, por pyetja është për SPAK. A do të lejoj SPAK, Gledian Latjan, që të lidh kontrat me drejtorin e operatorit kujdesit shëndetësor për Elbasanin, Korçën dhe Beratin? Faleminderit.